Përshëndetje miq të kanalit ton. Sot kthehemi me një video të re ku do të mësojmë present simple. Pra, kohën e tashme të thjeshtë. Por para se të nisim mësimin, do doja t'ju kujtoja që nëse ju pëlqejnë videot tona, mund të shkelni butonin subscribe që të na ndiqni gjithmonë sapo të kemi një video të re. Ju faleminderit. Le të fillojmë atëherë me mësimin e present simple. Si fillim, dua t'ju jap disa informacione se kur përdoret present simple dhe pse është e rëndësishme që ta mësojmë atë. Për sa i përket përdorimit të present simple, ne e përdorim atë kur një veprim po ndodh tani ose kur ndodh rregullisht. Nga ndonjëherë ndodh pa pushim. Kjo është dhe arsyeja pse nganjëherë quhet e tashme e pacaktuar. Në varësi të personit dhe të numrit, kur të shtjellojmë foljet, do merrni një ide më të qartë se si formohet present simple. Le të shtjellojmë atëre foljen e parë për sot në present simple, dhe ajo është folja to speak, që do të thotë të flasësh. Në vetën e parë njëjës na bëhet I speak. I speak. Unë flas. Në vetën e dytë njëjës bëhet you speak. You speak. Ti flet. Në vetën e tretë njëjës bëhet he, she ose it speaks. He, she, it speaks. Ai ose ajo flet. We speak. We speak. Ne flasim. You speak. You speak. You flisni. They speak. They speak. Ata, ato flasin. Pra present simply, si që pat, është shumë e thjesht për të formuar në qofë se folja është e regullt. Në qofë se kemi folje të çrregullt, atëherë ndryshojnë disa gjëra të vogla. Folja e radhës që do mësojmë është to learn. To learn. Të mësosh. Në vetën e parë njëjës kemi I learn. I learn. Unë mësoj. Në vetën e dytë njëjës kemi you learn. You learn. Ti mëson. Në vetën e tretë njëjës kemi he, she, it learns. He, she, it learns. Ai ose ajo mëson. Në vetën e parë shumës kemi we learn. We learn. Ne mësojmë. Në vetën e dytë shumës kemi you learn. You learn. Ju mësoni. Dhe në vetën e tretë shumës kemi they learn. They learn. Ata ose ato mësojnë. Folja tjetër që do mësojmë është folja to do. To do. Të bësh. Në vetën e parë njëjës, kjo folje na bëhet I do. I do. Unë bëj. Në vetën e dytë njëjës, folja bëhet you do. You do. Ti bën. Në vetën e tretë njëjës, bëhet he, she, it, does. He, she, it, does. Ai ose ajo bën. Në vetën e parë shumës bëhet we do. We do. Ne bëjmë. Në vetën e dytë shumës bëhet you do. You do. Ju bëni. Dhe në vetën e tretë shumës bëhet they do. They do. Ata ose ato bëjnë. Në vazhdim do të marrim foljen që ndoshta është më e rëndësishmja nga të gjitha, foljen to be, të jesh. Dhe rastis që kjo folje është një folje e çrregullt që folëm pak më parë, kështu që duhet të keni shumë kujdes kur ta mësoni. Le të fillojmë atëherë me vetën e parë njëjës, ku kemi I am. I am. Unë jam. Në vetën e dytë njëjës you are. You are. Ti je. Në vetën e tretë njëjës, he, she, ose it, is. He, she,
It is. Ai ose ajo është. Shkojmë te veta e parë shumës, ku kemi we are. We are. Ne jemi. Në vetën e dytë shumës kemi you are. You are. Ju jeni. Dhe në vetën e tretë shumës kemi they are. They are. Ata ose ato janë. Këtë folje duhet ta mësoni mirë, sepse gjithmonë kur doni të prezantoheni ose kur doni të flisni për dikë, do përdorni normalisht këtë folje. Shkojmë dhe te folja e fundit për sot, ku kemi foljen to have. To have. Të kesh. Në vetën e parë njëjës na bëhet I have. I have. Unë kam. Në vetën e dytë njëjës bëhet you have. You have. Ti ke. Në vetën e tretë njëjës bëhet he, she, it, has. He, she, it, has. Ai ose ajo ka. Në vetën e parë shumës bëhet we have. We have. Ne kemi. Në vetën e dytë shumës bëhet you have. You have. You keni. Dhe në vetën e tretë shumës bëhet they have. They have. Ata ose ato kanë. Tani le të shkojmë të shikojmë disa shembuj. Në shembullin e parë kemi you look great. You look great. Siç e tham, you përdoret edhe për veten e dytë njëjës, edhe për veten e dytë shumës. Prandaj kjo fjali përkthehet në dy mënyra. Mënyra e parë është ti dukesh i shkëlqyer ose e shkëlqyer. Dhe mënyra e dytë është ju dukeni shkëlqyeshëm. Në shembullin e dytë shikojmë fjalin we play football. We play football. Ne luajm futboll. Në shembullin e tretë kemi she learns English. She learns English. Ajo mëson anglisht. Në shembullin e katërt kemi I go swimming. I go swimming. Unë shkoj të notoj. Dhe në shembullin e fundit shikojmë they are famous. They are famous. Ata janë të famshëm. Me këtë e mbyllim mësimin e sotëm. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, ju ftoj të lini një like dhe të bëni subscribe. Për çdo pyetje mund të më shkruani nëpër komente. Dhe nëse ju pëlqejnë videot me gramatikë si kjo e sotmja dhe doni të vazhdojmë të mësojmë të gjitha kohët e anglishtes, ma thoni në komentet. Ju faleminderit që na ndoqët. See you next time!